Mirë me asit kufizuar filluan të merrnin terapi profesionale nga specialistët që dilin nga ky Universitet i Vlorës. Universiteti ishte i vendosur po në këtë qëndër dhe si të thuash bëj një ndërlidhje shumë e mirë e profesionistëve që po mësonin me fëmijët që ishin në qëndër. Stafi i qëndrës u trajnua dhe të arri deri në këtë gjë, unë e kam parë se qëndrën e Vlorës edhe tani dhe kur shikoj që pallatet po i vinë dhe po e ngushtojnë hapësirën e saja, mendoj që bashkia duhet të kishte menduar së pari ku mund ta çojë këtë qendër, nëse nuk e do aty në breg të detit, sepse kemi persona me aftësi të kufizuar dhe dihet që ndonjëherë ata s'kan zë, ne prindrit nuk kemi zë ndonjëherë sepse 30 vjet që po punon me taku dhe prap temi që kemi bërë, po kur kthejmë kokën pas që ca gjëra edhe kemi bërë dhe janë prishur prapë. Si ke parë sot këtë qendër, me që e njeh herët? Zonja Kola. Këtë qendër e shikoj kështu. Ke pasur momenti... mundësi ty është brënda, e ke vënë diferencën. Po. Tani, për shumë, mund të kem para pandemis pashkuar, po kam shkuar dhe para nga viti 2018. Ka qenë një drejtore shtjetër në atë kohë. Unë mendoj që kur bashkia kërkon të vendosi profesionist në këto qëndra, le të marri dhe t'i pyesi, a dëshirojnë të punojnë e para. E dyta, drejtorët që vendosen në këto qendra besoj që bëjnë luftë për të punuar në këto pozicione, sa nuk i merr njëri me zor. Nuk mund t'i paragjikoj, po them këtë gjë që institucioni bashkisë duhet të bëjë terma reference të mira dhe të thotë kush do më vijë me një plan zhvillimor, afat shkurtër, afat mesëm, afat gjatë, sepse s'mund ta heqësh një drejtor nga qendra për 4-5 vjet. Ai do të njihet, do ta zhvillojë dhe do të shikoj ku do shkoj. Pra, do të mundi edhe ky një problem, sa shpesh hiqen drejtuesit, të cilët mbase duhet qëndrojnë në një kohë më të gjatë, zonja Kola, që ta kenë mundësi ta implementojnë strategjinë e tyre. Po le ta bëj bashkia kushdo të vijë drejtor në këto qendra. Sepse të punosh me aftësinë e kufizuar nuk është gjë e lehtë. Je domethënë gjithkohë në presion të buxheteve, në presion, po këta drejtor duhet jenë kaq mundje hapur sa të lidhen me shoqërinë civile. Ne kuptoj, të gjejnë burime edhe alternative në momentin që nuk ka mundësi zyrtare. Mirë, ja ta gjej pak zotin Tushi, do vi prapë tek ju zonja Kola.